Ce am? Te. Vëlloj në kuzo. Ani, ani. Shkapune... Do ti bo a vënë, më ka mirë mua e krejt, edhe pse jo këto, metën mua e krejt. Pa, e të i bi, shka bi bon alte? Shka bi bon? Pa, më për duran që është të lumina? Aja, rre tere. O, mu që i ka janë. A se shtë ma një bile. Për të risa me prune dhe qika, të ma të mënu e bure më ma këtë ka vetja, pa, zi e ma zi ka mja bon. Se anë se akon bosha ka mja bon pisudit. Vëllë minë në jeme, bëllë mirë e ki. Se unë e qikat, i këmë thonë bo, pës me qëmë i shku mi po, e ju mi prunë shpe. E më bje jam, që shka thonë ai moqmi, diku tje e durën, po ta merë dhe krahin. Edhe aja një i qështu. Sot di ka, gje i ka prunë qikat, sot këmë ditë kanë i bjen shpe. Vëllë e, i bjen hamomin, se ty be, kështu e shka kam i bo masurit të dhe. Pa pet që i ka shi qërë, se ti ta kish pos djarë, ke të hisën bo besanja kish marë. Gja se ku drë është aja. Luminon ato janë qikat e tjetëri burë, nuk janë bo besem. A më i bi, aja sot gje i ka pru qikat, sot kom e ditë ka në nesër ta mara dhe hisën. Loj e te hisja pak ma ka dole. Edhe fërt ketë se ki. Po, ataj se janë i piskat më kësoj punë. Valla, dhe vi, ma za ma keq për neve. Se aja që një dy jav, kryte për është të mojtë, po aja apet, kryte për pjetë ka me qu. Jo, aja që shtu është apet. Po valla, jo, s'ta kena la me qu kryte për pjetë mo. Po, se ti që ke burë, rem që është nuk është e po, që farë gruve ka mo. A i për men, për të pone është e mirë, e s'ko falë burë është, po sot e po për shtrejke ka mo. E qëfar drejt që ka shni shpe? Pa, që ke përbën, s'kish po sy. Me po. Hajde e mi pupë. Qa të vynë e mija kur s'ki men? Uj, që kem. A e me pos men, kur s'i kish lonë ato dhe qika. Që i kish si drita ato dy qika që i kish. Se qika s'na kam fajnë i dhe. Po kur ta kinë onë në shtrejt si ajo, s'kish ka banë. Se qika ta pe gjuna, më dhem tën. Po kjo valoj shumë keq. Këni pëllo qika të kërkon e pja marrë burën dikoj tjetër. Ose di. Po ty vetë ka qoja kry qëto. Ja, onë e jajak nuk kom për shpi. Se kam jashlu zullumin, e kom jabo keq e ma keq. Që ju kom e gjithiru me hispi kësa shpi e krejt. Ola me nëmë me ty jam. Këna mi apru punën që ju me hispi shpijës, po me dojlë krejt. Se... A mos më këthi ma korë këtë shpi. Ma o me prish një familje. Shtriga dreqit. Aja i bje ka prish familje në vetë është menon që do të mi prish krejt. Se sa tush da jak me hongër e rejt i burrit, mija nuk lihet. Po, se di. Po, pse ty baba s'ka rejkora, po m'ke duru, m'ke mojt afër vetët e nuk m'ke lan me hecën, si aja. Valla, bebi, bolëran e kom posa të mëni. Se s'ka posë ma ketë se më këti për kunat. Po, shka në po që shto kon... Ti krej kjetën e ke sakrifiku për mua. Po, bebi, edhe gjithë kam sakrifiku. Në di që më i burej. Në di që më vranë, e ma për piti si. No. Po, më shqyqër që t'kam ty, se më s'më posa aty qa kësha bone. Po, no, më shqyqër që t'kam me lënë ty, se... Se di që kësha dollën me këto e me bobën tem. Ta është ta ma kishim në zullumin boba me gjithë grutë vetë. Ta, po ka kisha shku, ka kisha mojtën e. Bëbi, po ku ka njërkë që e dan posturkin. A sa ja qësë t'kish dishtë. Aja po shka për në banë edhe jam më dhane, po mos përkona. E ki po nërësit bobës ta me lau që me neve dreqë. Ja, me mos t'i ka shku me lau që ja me bobën e dreqë me neve. Po vesh më sorë boba jam se i ka me rikri lofe me totën a. E shë e vaj vetë kua. Po, se di, qa drejka me ba me lëpërriz. La për drejka për sene, mësë më vetë një muë. I bezu kja lë asaj, hajtës. Po ja lë, në ason le ta ban buko, bro, sa ja gjithë po anë kutë. Pi bojën e krejt, pi bojën e krejt, le ti ban bile. Sa kom në vajton aja të në ditë në bërinë të vëndë qëka. Kishe pukoj, kishe pëllim në diku, në. Kanë dejsh në vakë me kojtë, ju që tashtë. Së më ndhejnë me ta së më manin. Në lasë mua, në fillem,
Haide, de mă vrem să giuna. Po ce te așcuri pe șași ca tu bravo, la rece mai ești pe mănin. Ră tipi, nu că e complot în dit în ca ăsta. Cu ca mă ca un sub drat. Tu cort. A pare și altul bra. A ta e kishë falë zote, vish me vajtu. E sa vajta na jo ka ma mirë mi rikë që ta fëmije, kishë vajtu të fëmija vetë. Po, nuk e di valla, zdi që shmija po kësaj puna. Po, në smoj me ata me nekë në shpi. Po, atë në rëmë se bëllë të mirë, më stanin të e. Bo, bo, në kërën nga neve dyja, ave, në e bërë në zullumin edhe i thuna bobës që nuk përdu në ma të bëtë qështë të bëtë qështë edhe boba kur të ashtetë që për një me e kena e flitëra për këtujet. Pada e ngrau të kam e të kërkon, asa ne, asa ne. Aja, ko me di qka eshte? Na këne na. E na pjatojna të vërtetën qka është, pada e kam e të më zizjarë më. Se sa në kukon aja e na kon shumë mire, e na kon të lumë të A i vezë bele se e kom t'i evo këtë, na po sa na probleme fjallë, adon kom hon greje, kom i këtë gjerive, po shë qërë si u rritë t'i, ty që shë ndryshe edhe jetë a ju. Po i nga, shka me bo? Së po kesh njëri shka me bo, do t'mi mi duru krejt tarat. Keqe, mire, një anë është ta bot, keq, një anë bot, një... Qare se ko po, po dikura mirë. Alloj me bi, po më dhejme në dhe vjeqe, më shumë në për tanë. E sot marrë Më më morë më burën, së pas ka ma keqë. Unë e bollë njerë që pranuva, me morë për natën. E o adaptuva, e shqyqët që të kena ty. Po të manë më dëkës që i banëm krejt në vi, i qëtëm punët, i qëtëm të rezi që erë dhaja. Po, kush na pas ka nëjë, më i bikë shdo. Se ty be kujtë këtë që kena bollë, që më na fëtu zuti, më na i plaqë shtëri këtë shpi, e më na i prisha atin tuën. Se ti vetë bëll mirë ka. Ma dhe me nëmë, ka që kërkuj si këna bëm. Po, shka me bëm? Së kish një shka me bëm? Do të më të ru. Po që e këm vja ma shumë i nëti, se dhe në këm hongë rej, këm hongë për tëra, po që të këm mullë krytë. Po i shkallë mirë të falë për vaktët, edhe se kishko heqë. Po, keq me full, keq mës me full. Shka me bërë? Po, bebi, po, po. A sa basën po qona me ardhë në cërup që aty me hanga me kime ta. Sujt po mi vranë ka përshë. Si kërë ta posh një shtrik, qa që ata? Si ka njerë në miqë betë më ta kopë, për fyti më ta kopë, atë shtrik. Pa, kina mëse nërvëzo vitin e mëse mërzit se falti me bobo në njëherë e këshish ka për tëtë. Kalzoja krejt. Dhe në fund, asë një mos jem shef mu. Alla bebi se ti, bile një dhe të kalu, shka të kujtu që të nërë me veti fëria të ke. Pa i plo dhe qikat e minja, e mi kallë të shtriga s'ko me la. Ko është me mi plu? Që e shtriga. Po i bjane e që tërë, po këshëre e kallë i shpijen krejt. Alla, ko më ta kallë e me qikat vejta. Se që shërë veç shtrik, ka mi bëllë qikat si vetë. Po shë zotin që është një kur zguzën e që të një shti që ka të vita. Vetë ka hi që shka hi, mi pru edhe dy tira kur ju. Po i bi mëse bo zotin me bona i djallë anë a qikë. Unë në shë ke thonë. Se me hi se me ke kanë më ta morë e vlatë. Sa e që të të neve ka. Sa me pasisht e vlatë, e burë, kishë nejtë e burë i porë, hisi sharka. Unë nuk zguzën kur. He që bashko që të zguzën asë mi pru, po asë dhja mas qika s'ka më bërë, qa e që të kur he që. Që kam janu zullume që kështë e shëka me bëm. Ja Allah me bëm e që me ardhë me i pru ato që ka te vita, a i nuk është që ki jem. Po shë a zotin, krejt shpijin komplet, sharruk ka me kollë, edhe s'ma një njeqë. Kur trena ja jashtë, edhe në ka me nekë jashtë. I ves, ko shka i bje që ka të heqë, pa ja që atë cynim e ko. Se vetë është trikë, që ka të i këtën ka veti, bëmën që është të fleqëta, a vë ka një mo veç pretë. Këtë më prejtë e qëtë. Mos kisha da më të. Ko e za të jetë edhe kjo baba jam. Qëshit njëri po shti kje mrema. Qëshit njëri. O, baba ja ka gjithë pak. Se në fillim më do kjo u të same. A më pëso që si shtrigje.
Vëlla më i nëmë, kërë falë që mire kështë pas pos, që sa ka orë qëtë vitin e fundit, ma këthej me në mua, edhe bobës, e i prunit që ka pru qikat. A të isha më i bi. A të isha që kam jafë pru edhe qika. Po më bëtë dëtë kundër me je, javish një tishe. Atë në ati ka pru pak, nesër ti bjen krejtë edhe tani, pashka me bobën. A të thash më isha ka me bobë? Që jam i pru që ato të qika që në shpi kua. Ja po dalo një vetë. Bo pale zgjiv. Ja dy qika rrit tjetër kosh e i ka bo. Ja le ta vendus qika një vetë. Me morë. Me mojt? Ja unë e po hitë. Jo që kema ja qa qef e ko. Ne ime ma na hekë vitujt mi pru qika të vejta. Po së një bja mëre, nuk është kolaj mi pru hajve që ti bi. Veq është ti pru një bi, veq e po, veq hini ato të kesh asë janë inke. Që kështë i prëma qika. Hena për të kesh, këqare. Ka kesh më ajo, hajtë i prim ko më hallë, qëta, ko më hallë. Qaq. Jo, la i po. Po dhe i lonë shumë të bre u bo edhe. A pe thirë, dhe që kanë dhe të mushu, ja, shë ka me bon. Sa në spidi shë a këni me bo, jo, vëllo, e veqe me ka pja fërme, ne. Po ndesh pe thirë, jone. Hajtë, hajtë. Oj, Flori! Flori! A mi mi thonë dreqë në shtë po qitë. Oj, Flori! Faj! Shka e të bo poshtë? Po, më kështë i bo të fshi. Të fshi? E one fshi na i rrda qëtë të nona. Pse po më rrënë rësit nonës? Së më ndëm kështë e fshi. A, po që është është ma mirë me thonë, oj, Flori. Po, a për mërë që atë shto më më shku më nëjë mërë të ujë. Se ti beftov me shku qika. E ti shko sa gora të kryuni, se ti be në gjithë gjo. Vigj vet me shku të kryuni të ura bura. Po, më sotu se ti be nuk të hanë sen as kusht të këqyrë ty. Se me që qikën të hanë po tuk në po ma gjonë i sen. Edhe hajt hajt më sërësi pa lusë ka të sinuse. Po hec mo, shetu nejt. Po kështë ma mirë me dhe që shtë mi ngu shetë më thoni, po ani ani hajt po shkoj. Kur thot i shka njëri të shme eci, me ngu këto. Ane, ku vetë me shkua? Pe hana i sen, a vëtem? Po, kësi me dollë me hangër këto, ku ishte delë për para. Na kështë liru t'i pe. Shtrika dhe. Jo, ma, është këta pakë më pakë. Shë të vati një këtë vërë, këtë? Një që të ronë në menë, me dollë më më këshurë, dikun që jam gjallë. E më në zonë s'po një, asë me honë datë të këshurë i qatë burë ku me, ta shabonë, ja. A të një, ti be masë punë vetë të nga, se nërmaj që më bje nërë menë, po s'po të avakt. Kujtu shku me atë, me më shurë, ja. Ja nuk shoj pas ka uj, shko mosh. Le që atë t'i gonë edhe hajde një më mësh, pa t'i lidhe dhe dhe mune, që të t'a nashkën më shuj, hajde. O le, të mirë një, se në ashtë analit kjo burë. O, punën e sot dhe të tujnë nëse le për nejse. Një e që të dhejkë që ti që shenallë. Dhe të po që... Metën. O, sada, nëjësër, të më më zda përme. Se s'pi me rëpi njëri më rena, mi shti nërmi luj. Se këtu i lakë bora, e s'kallën me qëtani. E, po qështu këtë, këtë i këshësh punë të huja. Noja, qenë, noj, këmë edhe dheqa. Qëre,
Mira, mira, hai, hai, se mira. A, nu mai hai de au. Se pune la vat. Se pune la vat. Da, să mi cupă șcan. Ce stânga tot în ieri. Să vă. Ce mă sunri ui nega. Ia vezi să ai la bura, dar asta sunt. Te se te poți fa Kesh të ufshime rana, te babu këndë të dita që s'ka ujë. Këto pun dëshmi natën. Që ku qo është ditën me ditë kesh aski e shaki. I bogoti, rek, rek, rek. S'po jam vi që në këtë shpi. Hajt, hajt, se pëm se tiri, për shkojo në. Shko për mos uvana. Unë që të pari jam. Edhe rujit e po të hana i qena në që. E te po ki dimen që këzë. Po dhe, dhe, për shumë e bërë pa ushtë në punajna. Ndesh me kanë dhu ma herë, kështë ku kësha morë, së tashtë të në nga qësë, për në vakë. Hajt, hajt, kështë që e këti punë të tua. Shko edhe mu së vanë në shumë. Ashtë e ka gjurë, me shku me morë. Ujtë e krevë. Po njeri me këshyrë besha ka Po më shimë, ta në akshomë i mullë shka, që e mullë këmë? Gja, ditëm, rrinë mrana, asë një funë se i bënë, që shdo? Ta në valla, po prish dinjoja. Jo, dinjoja, s'prishë, po njëre e prish dinjoja. Dinjoja që e është? Që e a dinjoja është? Që e a ku është? Po njëre e bënë dinjoja, ne prish. Në ndryshon. Vakt, vakt. Hërve që mi ka bo troq. O, zërë një thonë, adi shkam një punë, sta krynë që shdojtë. Një punë, sta krynë që shdojtë. Nja, dhe mi thamë, hajt, veç nja bama, që ata mështë të krejtë. Malak më shëtit, të hecë, mi këshy pun të halkë, filonja, festekja. Që se kujtu nja me thamë, qëkoj për të këshy qatë burë, ko me ta, fta, fta. A në nashtë ta ko nevoj në i sena. Veç, mrama. Ha. Alla për sot. Do t'ja bof qorën se. E la shu kështu në burë, bje pëtoft. Sa dalë e kërë. Hajde që kemë, se jena mërdi që të nga. U bre kogja aftë të shkonë, baba. Po, që janë fluri ja, ku pas ka me të majë? Po, në bi, kogja ka dollë, po. E që di e ka. Po, i na, mu s'ka shku mëjtë që ka të vita. Shkaj të vullë e bi. E bi bjena petë. Shubi, shubi, jo i shoma. Vëlla, mëza ma keqë me bëmë në i pullë njëherë. Alloj, bebi, sholla sotranu, se ko me ko përkloj edhe ato, edhe qika, për jashka me qitë. Asë që manin që ato robur, është të të. Jo, vëlla, sotë manin jesë mu e mon, po me të mpa ungu po pa kur gjo. Me shku me mit njëri të kryune, po nuk e di. Po, garantë që e ka zonatë që kemë, ja ka njësë të vajtu edhe të kryune, jo. I më speshen e kushe me shtë një gjina. Se e këta kishtë lime vish me kojtë. Po, po fa, mos, ja ka pisu ramen të ka shku të qika të vita e pipi apet. Qa ja jam të po mëra, kësë së të më pola. Për mu li të vje kur do. Aj ku është me shku, se ti vjen në loft e kuri vet me tolë mu. Po së është aja, aja meqme është aja. Po po tut nga po ma bin të shoqen,
A pitat mi marë që i ka thë, që sa jam t'jo tup, Masha. Pa baba, ku ka ka, se ku po gjë ditën. Alloj, bebi, ason e jo. Si ka dojt me sabat gëzum, mo, po se kam. E dha e gjina i ngrote. Me si kënina i laft, kënina kur bja po tira dhe i kupqilës, në shpe. Ku mës me, mes me dojt. Alloj, bebi, ma dha ma keq për nejve. Zdi që i thot njeri kësaj puna. Me shku njeri te kruni e me harbu mu këthy. On veç ato e kumpu. Paj pite aki paj edhe kështu është e të rullapt. Mëse pas të uven, isha Allah ka u për zje. Isha Allah ma zje kër. Që ka thona i mojt mi shka hup më së gjitëm. Ti besen së do në vitë. Hajde atë njeri. Hajde bo. Shabat be? Ja, i lu. Ja, farta, ju, u gjallë. Alloj, ti njeri që të punë të shpis. Po... O janë i farë më razi e jashtë në ka më orë mëre. Ardime një fëtëtë kuj. Shabat me i me da dërë në që të ti bogati ti për më lama. A pas me i ta një farë pejë se që ti mi prejë, ta shtis të toj t'i shtin. Po është ka një lakë të verane, pfff. Që po ta prejsh dhime, ta na prete. Ja, ma që është to. He, da na letë. Sa kështë to ta me qik ka mejte, që na ta bojtë bëk, sa ja, vreja jo të sen s'kish bo, në kështë atë nëse u t'i palu dhe te isha me qik. Kur e, da s'bok, a sen. Kështë be, ale, o s'ka po kur gjo? Kon është ja? E këna që të kërëni, e s'lu dit mu këthy, po... Më s'ka shku të qikat e veta. Se voloj, Qyve të kroni, pa të kroni në kohë të punë shumë vesh me mush edhe me ikë. Vëllaj, u bëm të erë, u bëm, a përshet të erë një ashtë, a ja halon su këthy. Vëllaj, beshoj që që një cilë ka shku, u të erë u e su këthy. Pasha, zotin, mu më zateti të drunte, a përshkoj për mush i ujë, ta shkoj më zonë të erë ma shpete, unë e gojnë nësë një boja saj e përana e qena në e sen ke fardime. Po... Halon su këthy. Qyve halon atë, mas dole me thira. Me këshu më sa shtu nga pra barë, se unë se posë. Jo, jo, la, me më thëjki muë, që shë me shku më i vetën e të kryune, tha të nanona, shka se nuk ka kur gjë. Se shakohet që së shkan të kryuni. Këtë dinjoja që aty kanë shku kanë më shu e më shu në aloa, ja, ta së po shkoj të kryuni. Po, po pëse së peqon qikën, e po shkoj jone. Ta shajt se këtu i bezgjon të sen, si që i ka mari, ku me që unë, këtë fëtop. Ta shja po shkoj jone, po ja, shkoj, që që ngaj. Po jo, gjithë ditën veç më lana, jo, që jashta të kësaj sobe, asë dini me dollë jo? Pa të kaldova të një që kështë të valjuk të isha në sobe. Pa tesha, veç sa heno. Tesha, tesha, që aty që i kanë kosh nuk dojnë më mlypë, mu më më thonë, ko a i burë, a ko mërë, a shka boni, a tek boni, mu më qovë, goja të thirë. E dhja me e për mas ty e, a e po di me thonën, Ku marë burë, le të shkanë, mas të jenë, ku që kështë e dhe i vjenë. Mo tha, fyti pak mërët, kush nuk dojnë më punë një gotuj që ati mu. Me thonë tja që e be një gotuj që ati, që ati të keqe ta, që ati viraunit, që e një gotuj le ta pi. O shoq, te edhe që gjithë ku marë për mas, edhe këm nejtë gotë me krejtë senët, po kishe fluria është të ti që anej, edhe se kena botë modhe. Valohen nga një misha pjeta. Sa për drejt e një punë, për ahataj, bom për më dhe qitra. Unë, po t'ka dhe drejt, nuk di që është që bëj me juve. Veq, jeni të ma asil, jeni të ma prëm. A di jeni të ma prëm. Një detë me t'jo shtim dhe orë kështu. Se toj në vest t'u pëtë e bje njërin e drejtëm. Për shka i stop? Po s'ka nevoj me thama aja po vjetë e ti e unë s'po dalë, nuk ko nevoj veç ajti me bon këto. E, u ka ndesh me menu këto sana pak ma herët. S'kam shka e menove në heq, kur dalë jashtë, kur të thirë i veç një herë. Filonën, pavarësisht, ty e aton, aty du mu vizë aty. E, marë shoq, me një ku s'ki thirë heq, ta komplu i në të, ku je konë? A te druni, a te ora ku je kon ta komplu. E tash? E tash ti bo me dy tash. A tash po tash ka heq? Ne, po.
Ta shti... Ta shti qike në ki grun bashkë. Po, ata shti gjuja saj në aja gjuj ty. Ti asaj ty, ju dyja ju mos këshuni tash. Qike t'ki nevoj më ma përziki fakunde. Kjo është e rej. Edhe shkur të shep, kësaj nuk i duhet me dal jashtë da pun një kryer. Post, mund si qika me orë më ma për një gotuj, mi mos post, letërin qika që t'u konsht. Për shka e martu, bune? Ha? E, po që ato që e martu? Më martu më bo një co buk, më leo një tesh, më më këshu që qpi, me fshin, me ribot, me nrejt, jo ti asa e aty! E po që ato su kondesh me në dytë nërë, se si kun këtë sen? E ta shqyrë cila po ta lonë këmishën e cila s'po ta lonë. Mos më qetë, gëvje, mos më qetë, t'lut ma, mos më qetë. A mu në një këmët, që dhe i këtërë mos është ta përra bërë. Hec, po akshom, njona të kreu një shkon hup, ku pali dhe qitra dhe të kum teshat gjithë ditën, një tro buk halo se kini ba. A po mpret njën e marrën e buken një boju, a ju rreni këtu, qysh dani, a? Po valo e ti njëri, unë e krejtë s'pun të kur mi ba mu. Unë e kesh ljop ti kryta, teshat ti palu, ata shaj qatë buk, nështë e ka bo me pëshi po fshin qika. Sha ku me baje të nditën? A ki morë të për syret me lonë, ka shqiti e shka? Po mirë be pa e mu kërërë të drunë, më tha bukin e më të bo, po shkëtë më shë i ujë. A e paska po? Po lojë të njëri, po tuk në ka shku mi morë qikat, e po ti bje këto. Veç ti vënd t'i këmblo mrena, as një mërë. Trija të shakë për pluk jashtë këmi qitë, a dhe ti lirisht me tute. Ja, mi e po thua, da. Kërë se ka po zakon, gruja mi thonë burit edhe ty këmë qitë jashtë. A mon, që shpesho e paska orë një fa kohë është me kiqe. Po jo, valohë, ja. Jo ti që më thunë me dole jashtë. Kjo shpije jemi është. Po të qesë ty dhe ato jashtë, bilin nuk njështë për kifa punë. Dhe dyta, a i bjena jo, që qpi? As i bje, unë një maj që i vendosi për shdo punë që i bëmë. A jem një punë të dhe njëherë, pa e isën tërme. Mujtë mi prunë që e qafa. Pa mytë mu, jo. I ka prunë, qështë i ka prunë. Po ti, s'ki qera gojle, s'ki qera punë, je asë mu me ta, qika ato, ma prunëni, s'ma prunëni, ma boni, ma këthet, ty këto punë s'kanë shatë rokin e që. Jo, lajë për më rokin e dhe mirë. Se ta kishë posë djollë, ta kishë prunë dhe djollin qëto, e ta kishë mora dhe hisën. Po ti nuk i ti këto sene mirë, që shpesharë. Edhe ti mërë i qaj që mi ki pru qikat, a i ti qaj që mi ki pru qikat. Po, i se mu ma morë, gjalli i sajna. Kër i ki pru qikat, edhe djollin e kështë. Po, a? Se me një fjartë ka mashtru të ka bo për veti. Po, jo be gruse se në mashtrat mu mu bo për veti. Se ti shumë mirë e ti që shina konë para se me morë Florijen. E ti që shina konë, mirë e ti. Po, ma mirë mësë me pas morë asa tonë, besa asë ty heq. Ma mirë, vetë e heq. Vallohi, me që si farë probleme nga bashkëvena, ma mirë, heq. Vallohi, edhe për mu i shko ma mirë, bile se kisha po atë shtri këtu pare heq. Si kisha për jetu këtu dhimë. Se kisha e kam burin ka veti, e e kena një qikë. E jo ti mi këshyrë e vlatë e hujë. Nuk jam me këtë këshyrë. E me këti për halë. Po, nuk jam ti këshyrë e vlatë e hujë. Po, non është. Non, e vlatë. Edhe dibe mirë këtë farë punë, mos më shtimi këtë fjallë. Edhe njerë me ti përsëri. Një heshtin e kryu, edhe mu shlyje, shlyje këtë farë punë. Po do në veqë anë e po tamë, që ato qika më qitë shpisi du, asun sen tjetër se më po tamë. Shka thunë be gru ti nejsa me ndohë që i këndohë asaj. Që qika menon ti që e mërë me vitja? Aja, menon që e mërë me vitja? Sa mu sen kur se më ndohë da? Po, se kisha lonë. Di pa në vend sajna. Po, hitë zdalë, se ti edhe më mbrojnë e vlatin temë se lonë. A ti shka është më mbrojnë ti mu? Që jetoj, al ti lullë të bollët më gjurën që kënë temë s'ko me lonë. Ja, pak më ka dalë këtu se kja qik e jemi është. A dhe jemi është. Ti e su në ke morë ki qik, pi pa beston e mu ma pru mu këtë. Ke qik është edhe jemi. Sa është e joti është edhe jemi. Qëto në pak po du me ta kujtu ty që e valerik o qika. Aja së këndosh mi lonë. Që së këndosh mi lonë, a e di pëse ka lonë? A e di? Sa ti pi beson, me njerë shka. Pi beson se e di e kum njot, qëfar gjenjan, qëfar robë janë, që që i ka ndohë dhe e kum morë. Po shijet, pi kur ka ordaja dhe me shpitu në shobo, që është shumë e mirë. Jo su bon, po ju i një kopë në mëzveti, një hasmu. Thu ti që i një tujat, su në pedoni, copën e bukës, su në pedoni. Ajti, ajti, tu ja gjunja një qetër, të të në hotë mu me këto. Po pi ju kaldoj shqip,
Ես դու մազնի փալ մի։ Բաշիջ։ Ես քիչ կաֆուն մա կուրջա։ Ես քի մենք ու շատ ֆամոն է, ես քիչ դու քիչ միզում բոնդ կուրջա կուր։ Տե ես փաստամ։ Ոնե ջես կում կուրջա տամ տե, ամա չատո չի գա չտո ստան հիկոր։ Ոչ մի ջենո զնտամ։ Մոսում շտես աշկոյ մարի բիչի տո։ Դի մերն ու բաշի չի մենա դիտո։ Ես ուն հեյս, դաշ մա եց ասպի։ Այդ վերե։ Չի կան ասում եմ, արփաստամ բոնդ կուրջա։ Անիս կոսը։ Շետ կում գալ դո չատո չի կա կան դո, ադե չի կան դո։ Ոյ ոն տակու նոտոշկու տո է չուտ ադվե։ Ai posat mineras, șako chica fai. Șako fai chica doi boba. Pis. Ava non. I camon chau. Se non ma mie chica la ma. Nu se povești nieri în pese, e kjo e mir te kuka. Po, a? Po. A nu kishe e tu ti qa qpi, shai kan doa sai. Po, kishe e tu. Kishe e tu. Po, qik ta me kishe e tu. Po, a? A ta bëjme qa shu dhe, ta kshyre mu pjeta. Ase, as me ty se komongër, bukën vesh me mjau. Me shkaj ke hongër? Ti bon mire te. Pse mos doshte, filmesh me të mojnë t'i dhe, ha? Se po tonë vish për bëk, për po ta fjole në nukëm i pivja rive, pi konatove, pi t'i jeve, saj. Po, shakej i pime jeve? Jo, mërsa. Shakej? Po ti vish me të tonë mu e tra, si të ziko gruje i qumë kirej. Po t'kum rej se ke bo veni për me tra. Aja se pas ka bo veni. Ela ato e kum rej. Ela ato e kum rej. Po, se më të full për ato po për Florien. Po se pas ka bo veni, na? A e rejta Florien. A e rejta. Po e ka fjole për të burri ve. A o gjujte ti për qikën që thua ja ka mor tesha ca në venë në pa ditë ca në kuqova e rej atë na. A? A e din? Po e din. Tesha të kujtë e din që i nga unë. A? Qikë stani. Që që shka do lau qka ty. Ka do lau qka se halos se ke kërku mirë të upëzim. Se ku ta kërkosh ti ki mu bo pullë. Su ku shu bo aja. A sa ja këm letë për, në qo se ajo. Nuk më gonë, i këm thonon e. Edhe që a kina full, se e dhe e mi, shë e Ja puth, mënen ja puth. Sa her vi sa bak shon po qona, sa her vi je buka su bon, ja su bon, u bon. Dull shkoj, shkoj te kruni, shkoj te qikat, men ty veç aty. Vith që aty. A në mërë me rrë rrë të qikat e uja pra, rrë të. Ty mos trok zori, e rritë unë asë rritë. Unë rritë, unë rrë zori. Rrë në vend tonë në që qitu nejt. Që ka që? Rrë edhe ku me luftu për qitana. Në luftofsh që ka jo të qitu të nejt. Aso shtu të hekë për kur gjanë. As ka me hik, së sot shëve që jokët ja, po shtë allaj e mja. Ti me pas menu që i ka nisi shë martu. Po, a? Po. Që po thuti? Kse punë, mësë mu martu unë e heq. Te edhe mi punë në shosht, e jam një dhe jokët. Se më ke morë mugër, ke posinim tjetër me morë. Po, a? Se? Te edhe mi shka ndohë, mësë mi qitë fjallët edhe njerë thash, shakëm përserit me arët. Se s'kam qëtë. Po, së kondosht, ti mu morë mundë qëtë. Më s'ma kujtoha kohë në A ke pranum? Ha? A ke thonë bërë? Sa më ke vita? Kom vetë? Jo të kom vetë? Po ta bi, anë jo ti njëri. Qishtë të ishte? Tashtë jo vëlla. Tashtë jo vëlla se të reqë. Unë i thonë vetit burë. Se ti shkoni në sajtë, a bonë s'kisha pullë. Po a? Pa ja dreqë është. Jo, jo, aja për ty dreqë, ti asaj dreqë. Ta shpedi cilë në dreqë i këtu. Cilë është? Ty të shme di? Ha? Ti të shme di cilë, me ato që tri vjetë i martu. Po, me mu e ki qikën 4-15 vjetë. Po, mi e shumë. Edhe me to njekë këmi bo vjetë cukur me ty. Po, pa një sotush, po ma një më përra. Po, ti mlelë shmen ti, edhe ajo, trazik një të dyjat kur problem s'kini me pos. Kur një, ose për ju doj, a t'ju doj. Ty qes në cokë me qikën ta me jeton vetë, po non vetë, hapi që aty, pa ta ollo kënina. Qa po do ti? A po do që shumë ata? Jo që ta ato ani pëse më qikë. A po do, ani ti din ata unë, ose ato për qësë ata unë ti din këmi. Vesh me qikë. Cëllë ndoni? Vesh me qikë të në mamë. Ashtë mirë? Po, ma mirë. Ha? A pranon ti? Po mre, ma mirë me qikë të me se ma qështë. Po, a? Po një e të arrive. Mi u qitë njënë në lindje në qetën për rëndim, a pep kini me gjitë një vejkë, s'kini ma orë që ti mu rrëpë më përlo. Po një janë borë, shka të apsi nuk e lipi. Tros, mos të një si fjallë, shajtë më thonë sante. Se pasha zotin, jo ty, Ela jashtë atë më vinë që ta shi ka zërëve. Zhak, ju me i, jashtë të qesë. Jo, të së më ngrej zhak, e më qitë jashtë po dalë vetë ashtë në cuk, e rri veç vetë, asë kur kush më morë valina, veç me qikëteme. Edhe tu me shku me po shu kryt se kryt rrët më ka po vrejtë më dhe. Shka më rako dush, edhe shka dush më nëhajtë. Ja, po kryu është kë. Në orë një latë, pi punëve, pi ora, pi krejt vekë, mi janë ngu këty në Shka bon këtë dhe në zvejti. Ja, be pa. Loj, thë ishin pa pleshtë për para. Sa ti në shtoga ishin për mi dirë. Shumë a mirë i ki punë. Po se kemi e kështogën, që shtu i kemi shlu në liri i këto të na hygjëm. Korë së kanë kjo,
Se kemi pas korras, traditas, korbe se kemi pas gruja me së në burin, kor një ton, heq. O Gjori, po ku i ujtë i këtë vak? U po, gjysë atërë të kërkon si je. Po, am qëtë me mush ujtë e krone, e borë ka era u botar urdzova, dhe i sa i dha. Po, hajtë hajtë se miko, ke sen s'po s'ka gjithë. A dhe hec mrena së të t'li boba e më zdela lajle me piskot. Së s'mi jam të duru kërkar. Hanja, për një mërë mërë qëto. Jo, ma s'pot një mërë për hajde. Që bob t'a pru në gru, së bëshë mara ku në kam e t'gruja. Po ku ke mërë ti të i tash? Ti njëri e ujë kesh me mushë. Po unë e di që kje me moshuji, po shka anë e vëtër e kje psaftë shumë. Ti njërën e kështë me shku të qëki kërënin nga të pëtër, po veqë më razë, ishë ngri uje. Shkua e pak ma largë, më në shatë të këthi, urë cëllëva. U da dhe kjo viran uje. U da shku shkua ka gjithë kur qo, po veq. Ne pa i kjetë mollë, kjo më rakë po sa në të qëkaq. Po ku i po të me të grejem, ku i po të me? Ha? Pa ti njëri bërë, hërshita. Po njëri qëre, si mos ta zgëtë që edhe ullën ka me ezë në ma qërë shetë. Pa i tjepër si se pas e thujë dhe krytë. Eee, dërë kja gruë e rejë, në ma em pljohë ka shku ka mund shuqë që aty. Allah asë një herë të urdzu. Pa ti njëri një herë bën vaki. Po bën vaki, bën. Se kur si ki men të aty nërë ma që bën vaki. Më ditë ka i kequ men, fjion të na hajtë këne që kjeri ka të mojë. Edhe të fash mos të zonë të e rëbëtarë të këni. O bom, ku nëma? Hi që sajbe. Dojnë e cëllë, sa po bi me fjetë. Sa shukëshu edhe su me boj, shati qysh. Krytë ma në gjithi për sajma. Se shka u bom, bom? Shka u bom, shka mu boj që kemë. Lofët përdeqme që shë. Boni, këtheja, ne, këni. Edhe mund dhe tjetë hera pare fundi që e pritni që të kohë me shku me mushuj. Ta shor shdimen. Sa ma herë të mundët më kry, e jam e pita kësha përmë. Shë e përmë në faj? Se në të thonë ty, po jam këto të dyjat. Në nërmë nuk mund me shku të kryri, se i ka të vjetë, kjo me e rio. Ma zvec, mu mund edhe këcen, bili. Në nërmë e pëshinë, në nërmë gatu i babo këtë kjo, për që të piku i ka shku edhe që, kështë jam bo gjyës. Po veti kështë shto, po shtiravke, po pos kur gjo eqë, edhe fëmi jo se në nërmë kështu të nëha jam. O, sot i madhë, s'ko ka dela s'kjo? Jo, jo, s'ko ka dela da, që asaj u dhe është. Që kja puna e dvanu më stone, pak si e dyshyma të më dup. Mos je kante, që ka të tua? Jo, ti njëri on e pjeqat në autë që i prune të qëtone, mos i kom pa. Te kërëni kesh me më shuj, asë më valoj nuk po ta qak më urzu. Po shame, bo, bo, një baki. Veq, mos me në që ose di atë kru, sa është lage. Me hopa e ti sa është lage, sa mund me shkua, sa mund me të ti. Po nga minë shumë të kanë zaj. Hira e fundit të kom, a dhe që ti këm provat të dy qikja. A dhe e fundit të kom. Po ti njëri në e vlad i kam, mos mi po më kora. Qëto, mo, fund. Mos me në që... Unë e shkoja petë dhe ti bi ose të tamberi këtu. Letjet ma e fundit aja që ju më kom ato më këtu. A u bon? Edhe mos mu mashtra mu me më ndalë këtu vakte pa vakte me pa dhe katuni me ato me këqy me dalë më zati. Do shme rujt vetën pak? Po ti njërë hëne qefë mi po kam, po pa i stalë në zbaj ku gjatë. Te atit vetë thove, me rishti një mrena. Po, po, atit, po. Dhe ti prune. Po, nashta me nanë që apet, thonë beri këtu. Po, ga, ba, e pi bje. Dije që nërështë të në këna me folë. Ja, be, po. Su kur kërë shpimës me posë burë, heq, heq. Shka po do një përbani. Po, unë i kanë folë. Shla ty, frenat, shla sajma. Shla ty, shla sajma. Që njërë ndaj sot ku gjosë këm bo pa i stome. Askur së të këm përmen ato qika, askur së këm gjithë mi po.
A deta i zatita nuk dhe ve thove me rishin i mrena. O, vallohu, ngosha po t'kanë zërë. A se kam një atë mi pru këto? Se si kur të që e ki një vlad, i delë zatë që kështone, a dhe ato e ka një bobë. Të e po atë deta që të qënë pi bobës vetë. A sa të zgëdzojnë bashkë mua në qëshë përmenën të? O, ato në shë zgëdzojnë? O, kështë ka e një gratë. Shtu i kini ato? A te kërëvë një fëtë në tonë, po gabonë, po më vjenë e fjallë. Pidikoja, po qëshën e kosha. Ti i që hopë, shlëre ki që pi krej. Hopë, krej, shpët! E dhe letit hera pare funde që i shkon me mu shuj më qitra. Ska uj, shkon ditën. Sa boj për qatë punë është. Shkon mu shuj e dhe vjenë. A më s'kesh të shu për hanë më shajnë të? Pa vashtë e shteja jo! Nuk jam të ju zgjernon në këtu. Hanë më shaj. Aja, për ty, ti asajna. Mos të zonjë më vakije qëtu më më vanë. A u bom? Ani që njëri që shtush. Ja, ba. Besoni që s'pomuj, ma. S'pomuj edhe s'pomuj. Ja kini me ngushka të amon, ja vallohi, sa ba akshom s'top s'këm i vi. Rëp këm i qit, në vi këm i qit. Edhe bash funi funi, nuk jem të dosh me pos belev. Ta e te pa aja qitra. U kal, kejt u kal. Edhe ty s'këm morbë one këtu, më mi prumë ato qikat e tuba. Ato le të rinë, që ti këtu, që shtu ke pranëm. Shka do le të bojnë ajme ato qikat e vita. Ti e ma ke kry, se që shtu ti mu ma shtra. Hajt një ditë një po, hajt një ditë që aty, hajt që ka, dikur hajt një natë me pujt, dikur hajt i marrë kejt i bitë. Unë me rritë, fmit huj. Le të bojnë qërën baba vetë, shka do le të bojnë, unë si ku vlonë, ullëve. Shka lonë ajt. O, se u këndash mi me nuk të punaj, para se mu martu. A mu një delë zotë, a mu së një delë. Se fëmija s'ko faj. Jo, fëmija s'ko faj, heq. Që ata dohet njërë mi pos dhe për me, jo një por, po dhe për. E mos merë rabë në qofë, e mos merë fëmi në qofë. Se të modhet ja bon zhjire në bon në apet i shka. Fëmija së një bon. Saj nuk ofa e li bobe, li gnomë. Jo po date kruni, po mushi uj, hajt që t'i pak, hajt qëm të t'mit pak, jalla i posh në ullë, hajt i bur pak, hajt i njëri e që dhe sante. Këto pun haroj, haroj edhe pik. Shpja jam kur s'ka shku shto halakon, kur njët. Këto hone do ka pos, do ma qenë edhe ka me pos. Ti njëronet, që janë t'i lypë qika të nërë me nejtë këto. Asë t'i pruna dhe të në t'i vetë i mërë ishtë në mrena. E ti që si të më thonë, po janë të mësu që është po duone, me ta qit pak për o kolla, edhe me shti pak në menë, se po ga banë e po mi bje, pa me vetë mu, dijeve shaka me gjitë. Dije mirë, në është me nejtë pak në vend tonin, mi shkjurdo sa në të gua. Ele, bombe së mgove shka të mundë. Pa ta që i të kynë cungë me ta prej s'ku me dhe. A më rëvesh? Do shme ngu ku të thot dikush dishka. E jo veç ka të thot kryt e thot. Thmija, më shau kryt me ta thmi? Hajde me ty dishka, asa do së beboja s'ty. Fmija. Edhe pisi ke orë ti për një me kja shpi lukët të më shku. Duhet njëri me menu pak. S'kam shka të bojma, sha u po masani, sha ka shku e arako e bash isu m'interesat. Kjo një herë dy, hajt ishe, ma me to heq. Ma heq. S'kam shka të bëj, shpijen tem asu ne prishi, asu ne prishi me qitë hajtë qashtu qishtë mujën e, pashka për një dy thmitu.
Merë vesh ku të thot dikush diçka. Letit e fundit që kesh apo të thot. Ka peshtin në tru, ku të thot dikush diçka. Mësoje be? Mësoje! Një ljope kam, hajvan është. Si t'hinderë që odë në kam, në këshyrë. Pse? Se di që shkoj e këshyrë, i qas me hongër, me pije. Po të njërën e s'ku morë të mja për i shpije në kërkujna. A s'ku morë një pru probleme, a s'ku gjo. Dhe i sëtë krytë e pushtë e këmojtë kërë për pjetë si këmë që. Qam këni thonë këmë bo? Flori nga te ljupa, Flori pëshim rena, Flori ban e bukën, Flori shkët e kruni, këti këmë bo. Kur of as në ditë s'këmë bo. Baba ki, onë e këmë bo bukën, ka dolë hanëm shoj, ka thonë hajde zë në bona, as gujën se këmë qilë me thonë, na i lafë. Ja për shovë, jeni me një shpi, me një ljupë të hongër të pi, së kur mës me mojtë mi dalë atë e litë. As pa mojme ju kuptu, as kur gjo. Mon pe ka me shku për pun të mija. Gjithë dite me nejtëm, o kolla shpis mi uru t'ju e shka ku bon, po pëllon, po myten. Daoni pra pun të ju, po shpia që daot në kobereqet më në shpi. Valha në kobereqet. Valha veti njëri, asa se shpia që alojnë pun kejt një njërit, kur harin si ashe. Nuk atë t'i lan pun të kërkosh kej. Kur mara e shpis ka me shku. Kërkosh nuk atë t'i lan. Po nuk bon me këshyr një ona qitrën. Ja i ti, a i ti bën e punën, a i ti bën e punën. A ti njëre, e sot që kesh unë të kruni, e u vanova, a hongre bo këtë sot? Ja nuk hongre, se gjithë ditën këni ne. Tu është të më zëjtë. Unë e ju më kanë të krunit, buka su që mu bo vetë valove. Do një mi bo punë bashkë, mërë një vesh, mi një shpini të jetu, nuk i një asë të hasëm asë kur gjanë më zëjti. Që të njërë që s'për jim rena e me pak kësha po bërë. Ja, mu s'm ka me qeter. Këtu veç me nejt edhe mi u këshu shka po bërë një gjatë ditër, po onë e kur t'jam këtu po bërë në pun t'ket, ket në regull për shkuj. Veç mu largu pak edhe mu vanu në kur t'vi, një una kesha qenë, një una fshin në qëtu, aja se su që me fshin, s'ko nevoj më shnin këtu, unë e bërë në ma shumë, ti bërë në ma pak. Të një bënë mi t'kallzuva, sa që s'ken shpesh shkova të kryu një mitë e pa hongër bo. Hitë me mësme pas bë për mua, ty ve burë t'ka, edhe ajo rabia bob t'ka. A vëthove vetë asë njona s'kini dojnë me më këqyrë, ku jam e kus jam. Asë njona në kuqyu me thonë, shkoj t'a këshyri që aty, për pesho që atë burë në keqë. S'ka po zvartë, hanë më shkoj, kom të najtë, kom për mi kom. E ti shak e jetu bo? Aja kom për mi kom, ti? Kështu shi. Ti të fshin, ku ta veç atan kështu palu t'isha. Ku të kthejsh t'u ja unë se bo në bukën se pat me bon. Kjo, ku ta veç ta ja unë s'shkoa jo kështu u ja i rvaja se ka bon. Qy që keni qitë rejtin kësaj punë dhe jo? Po ti njërën a me shumë e mund shu ja me bo bukën mrena. Po mirë, qy që keni qitë rejtin po du me dit. Ha? Ma ma ti njëri vete lanë më shohin, sot t'la pa bok. Se kur dhej sot s'më full, sot për fulli, se qëto më më kao. Jo pasha Allah e nga be. Be të ajo burt ka, a su dhin tebi që pak me ta bo për nga? Nga, jam të bo be. Be jam të bo. Se njëherë ku me dik. Pasha atë natë që ku me dik. Pasha natën e vorën. Si t'ju është t'indorë, një ditë. Ju nuk kini me prit, hiq. As kini me morë vesh. Ku mi uru gjithë ditën. Në talan ku më shëjtë. Edhe vesh ku mi u këshu. Për pa t'ju bon, kështu, nuk o mene. Jo po nërështë një të morashtë. Me ti njëri më shëfë, në desh në tavan, desh ma shpijet, desh ku dusht. Do një morazit, mërë jo? Bele dhe mu, ma leton punën. O, do një morazit. Morazit edhe pik. Ose që se sun një bon punë, kalza. Zdi me bo qitë punë. E bon qetër. E la asaj edhe ty, njëk. Nuk ju dalajnë, kur qënë, as ty s'ka ma shumë asa ta. Njejt ju dalajnë, njejt ju kam këtu. Ojnon, qa ki dojnë këni? Ola, që kemë në shumë në krytë, dhe dojnë mami që të cukurë. Pak, të ta, qka u bërë? Po, mami krytë qitë. Po, ma drejtë që në atë bërë në tanë, qka së më ta për Florinë. Ah, Fabiano, jam s'po di shka me të thonë.
Nuk po di shka më. Unë e pa buku me najt, a ne i me ta ju më bi. E te e bashka dush. Po jojna më kuj e te ka më kone dhe vane, daj ma. Gjeth kemi pos pram vitet. Po unë e dolla me lyp Florie, na dreqa, shtrika, shka mi thonë, s'po di. E kish pos shkomin në kraje, e moj ke qështë kukin, e dolla bikin. Jam u shtëzu, ishka në i grinë atë, e shkëva të një kraj tjetër. Qështë të rej babën? Pasa se... Vica. Së di që mi thonë. Shti ha vica të rune, po qështë se paska të atë këri më zmarë ma ishtë na. Pa da me no nuk e di që mi thonë. Se o pa në pike 5 të sej. I dashtë të bërë cupa. Me ty cupa, unë nuk po di shka mi thonë. Valla no, jam ljullë. Besa dhe unë janë ljurë. Ti e ljurë sot e dja i bi. Po unë e qëtë me potejra. Unë shka jeta me potejra qëtë. Edhe plus pi kërkarve është tja vica drejt që të shpia halakome është dhe nashku. Që ta më nabo pike 5. Edhe a i bo ben. A nuk u të dish me po? A su të po? Që ta më konë ta di? Nuk e di vlo? Nuk e di. Nuk di qa me thonë dhe nuk është. Pikje 5 në mu bon. Por shka, për një drejt që ka orë në shpe. Valoj, gëjnë bi si s'ku të mja bo. Pa asë bo bësta nëse sajna. Se pa... Aja me ta me një shkon të qika të veta, po kështë jam urdzu është i rovët. Se pa ma kite qika të veta o konë. Për shka po me në nëpiti. Aja e rrenë bo bën ta në mashtrar. Se ti ve mu mujtë më mashtru. Po ku s'ka shku e mos më kësui më kora i dreq. Po e nëna jem, unë me ty kam rejt ku shkë ishte. Po nuk është mirë i nëmë, mu do. Ku merë nëna jem me hongër me pi? Po e ma mirë desh që të unë nisë me dreq. Po shu i nëmë shkaj të shkaj të shkaj ma me dik. Se a një herës me dik. Ku të unë mjën të në muë. Me këto a? Me këta me që jetë. Merë më i bi. Kurse ku menon që më vjen dita dhe baba e, më në tonë shka mas. Po haj benon, mësë janë zë veshin baba se baba u bo nërvaz e sene se baba nuk është asin njëre. Po e ka bo aja be, ato pak zotja ka kollë borke, po unë i thami shëllë ja kollë ljuqken e zemës zotë. Ne vlatë vetë i poftë që të dhe që ne i boni njëve. E mësu po më rakë më stanin se bëllë të mirojnë në jem. Valoj pe pasha zoti ka më bëmi që ki me thonë kur s'ka ndullë këtu sene. Oj bi, sa to është taj dreq ki shpi kur vi s'ka më bëmë. Po në është taj dreq ka këtu i t'largohet. Mësu mërzit e mësu është të vetit strese, mërzia. Se valoj mërzia o stresi të prishin e njënë. Oj bi, vesht kam ty se nëna që të vjetë rona që mi ta baba hëtë, kërse kësha najtë një minatë. Po të kam ty e këmë anë i zonin më Floria, shëra mi bo. Se ty be ja one, ja aja këtë shpi. Do më nëna me bashkë me ty e. Shka të që të vepra ishte ka me vepru edhe one. Se vëlloj, shumë keqë bo. Asë në ditë pa putira s'po rina. Ku ma është mu knoqe, mi bo pun bashke, ki cenet, a e dreq, a e ki po dreq i ndryshën son, veç ato brigat si ka ndodalo. Jaj se i daurin edhe brigat, shumë shpete i bi. Aj se e shepte. Po, ty vet i ka shku ku më dhe përmi ujmo, në balopo me ta. Po, po ma kallë borgin te, dhe s'po kam shumë e bon. E po mjen pak e nëmë të bëbë bëstanë, se për ata, ku gjosë që ka bëbë, Allah, bëllak që ka mjë bëbë. Se ishka mirë në fillem. Ka dhe ato, kën aja mo, kur s'kish këshirë. Në ka në fillem mirë, heq, leja krejt, ja që bani vetë, fill, aja le të ratë dhëtë më së full. E mo që të më kam të rukit. Më ka gërdit edhe jita.
në 13 të po të ik në ajan, baba janë. As për vje pak gjuna për mi, ja? Shka me boj që kërëm? Në një së dalë dhe të hujën dhe në kreç të mësime, shka ja të bona, që të shpi, onë që të kam e që mi marë mësime të shpi, së tam, me shku në shpi të hujë mi po që të më së më dëra në kërkosh, e në. Po pëse vi, për shka paske hekti, a shka paske mësute? Po së janë të mësonë kur që asë për ty, asë për babën, po që shtoja ban për ty, ketë luga të shku shpia, kur pa u konë qetë, pisi u rrita me ditë, me folje, me hecë, fel me potira. Nuk o bregjo e me potira, se sët jetë një sërsi e ojnë. Po, di, po, a me lana ta mi pro dhe qikat? Jo, dhe qikat as era si ka ardhë me hinë që të mrena, mo. E, po që ato jam të lukë të dhe mrena. Në prag dirës, dikom e qik aftësona a shkillët, fel në gjenoze për mi të rupin të emë. Që s'ti ku mljohë, mo. Nana, po që ato ku full. Hajte pruni këto ndosht, ano, më bëllë. Kaj vajta, kaj vajta, më zbësen. Kush është kjo? Gryja burit, me zonë tërë udhën. Për që njësë të tali, thë dikujna, dikush babës. Ta posh grunë të kruja. Sha me nënë këta na? Në të mërë. Shka banë? Po jo në emë se burë i sonë amërët. Me një zonë bobës të më kryet. Thët, a edhe ti ku e ke posë gruen? E ke posë të onë, ka omi këqy qikat? Shka i banë të në kë? E bje punë me i mbelo, për kam për një dreqë, që si avli reqë? Oj, që se më sa për me mbile mo. Edhe, pësh mu e, që hajtë dojmë në tonë. Se ajo që shto ka qepë në raponire, tu ka të të mërzitë. E mos t'jallë nga ndë vetër, për i notërë. Ty besi këfo më i bi, as njetë se ka, onë e më për ty veja më do. Nona ka më nejtë qëto me ongën me pi, ndesh me nejtë, e mos, dhe, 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 t'ja nina, nona me ty smërzitët. E a i bobet, dhisht më orë, kënej me nejtë, një t'ja, mos, dhe, shka dush një t'ba, se as që është mani më për ta. Jo, e nëna jam, jo se zba me panë kështu se, aja që shto ko qepë nga ponive. Shka do që veprojmë te, thashe dhe pak më arët që une me ty kam kam. Edhe unë kam e nejtë që të në cëpë në tyre. Në nga reqë kërën, për se kam jetë.